Shkencëtari bën deklaratën e fortë. Njërzimi mund të shtuket. Ditët tonë në planetin Tok mund të jenë të numëruara. Në fakt, nga fundi i këtij shekulli, popullsia globale mund të fillojë rënjen e saj të pashmangshme, argumentoi paleontologu dhe redaktori i Nature, Henry G në një opinion të ri për Scientific American dhe nuk ka turp të përdor termin zhdukje. Unë dëshoj se popullësia njërzore po shkon drejt jo vetëm të kurjes, por edhe kolapsit dhe së shpejti, shkroja i, transmiton telegrafi. Gi përment mungesën e variacioni gjenetik, rënjën e nivellit të lingjeve dhe stresin e shkaktuar nga jetan në qytete të mbi populluara si një recet për fatkeqësi. Kërcenimi më të nëzarë për njerëzimin në është dishka që quhet borgjë i shdukjes, shpjego i gi. Vjen një moment në përparimin e gjdo specie, ma dje edhe të atyre që duket se pëllullzojnë, po kur shdukja do tjetë pashmangshme, pavarësisht se qfar mund të bëjnë për tashmangur atë. Speciet më të rezikuara janë ato që dominojnë zonat të veçantat të habitatit në kuristës dhe tjerve, të cilët të ndojnë të migrojnë diku tjetër dhe për këtë arsye janë të përhapura më holsisht, pohoj i gi. Njerëzit pushtojnë paka shumë të gjithë planetin dhe me sekuestrimin ton të një pieset të madhe të produktivitetit të kësaj zone të habitatit në bartë planetit, ne jemi dominuës bërnda ti. Me fjalë të tjera, beprimet tona përfundimisht do të në arrin. Kjo do të thoi që njerëzimi mund të jetë tashme një spesje vdekur që ecën, argumentoj i gi. Për studiuesin, populata jonë ka shumë të e përgjasa të shembet, jo thjesht të të kurret.